Mirë se Vision Plus, mirëmbrëma të gjithë dhe mirë se vini në Visionin e Pazites. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë dhe që në pjesë të parë do të flasim për spektaklin e mbrëmshëm të Ferma VIP. Ka ishë në fakt një natë mjaft emocionuese, sidomos për Baby G dhe Jessica, të cilët u përballën në një sfidë. Nuk ja ka dalë kjo e fundit, por ishte pikërisht Hajmalia e Rozana Radit, ajo që arriti ta rikthente në lojë, duke bërë kështu që të kishte emocione shumë të forta. Ndryshe ka qenë fati i Egzonit në fakt, ai teksa u votua si më pak i votuar bashkë me Artemisën në garë, u sfiduan me njëri tjetrin dhe nuk ja doli. Kështu që ka lënë Fermën duke mos patur mundësinë ta vijojë më tej këtë eksperiencë. Për këtë situatë apo sigurisht edhe për çdo gjë që ka ndodhur gjatë këtyre ditëve ne do diskutojmë që në pjesë të parë me miqtë tanë. E më pas në pjesën tjetër të programit, në pjesën e fundit do të jemi me një vajzë e cila është bërë kryefjalë gjatë ditëve të fundit sepse në eksperiencën e saj të veçantë për të qenë pjesë e festivalit të Coachella-s ka shkuar me veshjen tonë tradicionale, me flamurin shqiptar, me ato motivet kuqezi e sigurisht me ndërthurje të elementeve modern. Bëhet fjalë për Florida Pemaj, e cila do të na bashkohet në pjesën e fundit programit për të na treguar më shumë për eksperiencën e saj dhe komentet që ka marrë për veshjen tradicionale. Ne sigurisht do ta nisim me Fermën. Unë sot kam kënaqësinë të kem Niko Komanin, Sara Berishën dhe Marian Gecin. Mirë pres në studio. Me ne, në fakt, duket se Niko ka dalë, ka lënë lojën, po loja nuk ka dalë nga ti akoma, Niko, me elemente blu të grupit tënë, si kanë qenë këto ditë. Mirë, i lodhur kam qenë ditë e para, në të vërtet, kam qenë, po kuptoja që isha në të vërtet i lodhur dhe nuk na duke i thjesht në aty, se shumë pa gjumësi, por i lumtur që pash njerëzit që më kishe marrë malli, por më mungojnë dhe ato njerëzit brënda. Në të mungojnë, e ke ndjerë mungesin gjatë tyre ditëve. Në fakt, kanë qënë jo pak ditë, sidomos kur kalon një kohë konsiderush me 24 orë aty, është... Një javë plot, që unë kam marrë këtë pauzën, pushimin, pra që jam larguar, dhe aty kam kuptuar që kjo dita këtu jashtë mbaron shumë shpejt, ajo dita aty në dukej... Si shumë ditë bashkë. Ja, pëse duhen lënë telefonat. A përshëndes pak edhe Albina Zeneli, në cila do në bashkojt në përmjet një lidi e Skype, do në atërgoj pak se si e shef Kosova këtë format, se si e shef Fermën VIP. Albina, të falenderoj që e me ne. Përshëndetje, gjithmonë knaci ti e me bashkë. Besoj që po flitet shumë tashmë për Fermën VIP edhe aty. Ne kemi disa personazhe që kanë qenë pjesë e lojës, Robert Berisha, po ashtu edhe Egzoni që e la Fermën mbrëmjen e kaluar, por edhe Baby G. Si kanë qenë këto lajmet e krijuara për këto personazhe cilët ju bashkuan këti formati? Në fakt, Brikena, jo për të përmirësuar, për ndoshta mësë me shkaktu polemikat të shumë ta këto ndarje që po i bëjmë Kosovë-Shqipëri. Në fakt, jemi një dhe këto po e dëshmojnë gjithë një më shumë edhe personajë që janë pjesë atyre formateve që shumë pesë që na nuk i kemi në Kosovë. Ka pas nevojnë ndoshta komplet rojtë Shqipollë se me pas një firma VIP ku na përveç që do të argëtojmë me këto personajë me i pa edhe në një dimenzion tjetër. Nëse Robert Berri do ishte pjesë, unë e kam komplimentu dhe personalisht sepse e kam pas të ftuar, unë i kam thënë që nëse Burr do ishte ti aty, sigurisht që mendoj do të shkonte në finale. Por i ka treguar arsyet e ti që ndoshta nuk ja vlen me diskutu. Ndërkaq në anën tjetër nuk me i bë shumë keq për Egzonin sepse mendoj që nuk ka pas ndoshta fatkesisht fansa si që Egzonin respektin edhe personajët e tjera. Në Kosovë ndoshta Egzonin një e cini a fashion model, për nuk është ndoshta që e ka një bazë të fansave që duhet me ndjek me pa tjetër. Si do mos kërë një figurë televizive. Unë mendoj që a i ka shkëllqy ndoshta në pasarelat e modës, për nuk është një personaj ose një vetë që meritan të quhet direkt VIP që tjetë pjesë e një formate. Në anën tjetër një përmirësim të vogël, Baby G vjen nga Kukse, por që ka jetu dhe karierën ka shkëllur në Kosovë. E
komplimentoj shumë, sepse dhe në intervjist ajo gjithmonë ka pas ngecje me gjuhën dhe ka shkaktua dhe të sheshura pa fond. Fond në dojë që të kuaj më rëtan dhe është shumë për të duar të rëkit se ka zgjedhë ferma dit për të rikësuj, sepse ka pas një paus shumë gjatë. Shpesher, në fakt, ashtu sikur se e the dhe ti, ka figura që nuk janë televizive, por nuk e kanë mbështetjen, por nga natyrë ka nga ata cilët i kanë ato fansat në rrjetet sociale, cilët bëhen nismëtar për të qenë edhe më të preferuar, siç ka qenë edhe rasti i Dionisit. Mua më bëri përshtypje një reagim i Nikos teksa Albina tha se Roberti mund të ishte pretendent për finale. Nuk ishte dakord Niko me këtë mendim të saj? Jo, kishim folur shpeshherë me Robertin që jo ishte i fort goxha, por nuk e dija do ta përballonte. Dhe në bisedat jashtë që kemi bërë këto ditë, atë kemi folur që disi edhe ne e pamë që tre ditët e fundit Roberti ishte pak më i mbledhur, nuk bënte humorin që bënte, ishte pak më nostalgjik me situatat, ishte pak si më i mërzitur. Për këtë arsye nuk mendoj që do kishte shkuar shumë më larg, vetëm duke ditur që dhe jeta e tij jashtë është shumë aktive nëpër koncerte e gjëra. Do e kishte përballuar dot largësinë nga jeta e tij. Ata e flisim shpesh edhe për mua dhe për atë që jemi njerëz që jemi nonstop në lëvizje dhe nuk e dim sa gjatë do na mbaj ky rrugtim. Sara, je dakord me atë që tha Albina që shpeshherë figurat televizive ndonjëherë nuk i kanë fansat aq pas vetes sepse nuk janë shumë të lakuar, po rasti i Diteas është një vajzë e cila në fakt në rrjetet sociale ka tërhequr gjithmonë vëmendjen, ka qenë gjithmonë aktive dhe besoj që i ka ata mbështetësit e saj si ke televizive. Po. Unë mendoj që në ditët e sotme, duke qenë se rrjetet sociale janë më in se vetë televizioni, patjetër që siç është rasti i Dionisit që është një riu, domethënë fermeri që ka dalë tre herë i preferuar deri tani, ndërkohë aty kemi Marianën, Renisin, Albanon, Ciletën që kanë një karrierë të gjatë televizive, karrierë të gjatë artistike dhe në fakt është Dionisi ai që deli preferuar duke qenë se është ajo që thash, rrjetet sociale sot janë më in, ndiqen më shumë aty, Dionisi është më aktiv aty dhe fansat janë më aktiv në rrjetet sociale se sa ato që sa janë në televizion, po në ekran. Si ke parë Sarën, Sara gjatë këtyre ditëve ditean? Ka qenë e qetë për dën maksimumin e saj, ti e nje, je gjithmonë me të, kështu që nëse ka njëri që e nje mirë, Ditea nje ti. Dani, Ditea është ashtu si që është jashtë, Ditea është, më thënë, ne jemi dy të kundërta që plotësojnë më së miri njëra tjetrën. Unë jam shumë hiperaktive, mbase në njëherë flas më shumë se ç'duhet, ose nuk e di, ndërsa Ditea është e qetë në atë natyrën e saj, ama nëse e ngacmon, është shumë nevrike. Është jashtëzakonisht shumë, por që për shembull e krahasojmë shumë shpesh njëra tjetrën gomari me shrekun. Unë jam ai gomari që vetëm flet gjithkohës, e di shkon nga mbrapa, ndërsa Ditea është shreku që gjithmonë e bezdisur nga njerëzit që bëra një krahasim për të bërë shaka. Dhe e kam parë të qetë, shpeshherë është edhe të mërzitur, kjo është edhe sepse mungesa e familjarëve, mungesa e jetës së jashtë, mungesa e shoqërisë, duke qenë se unë kam përjetuar vetë një eksperiencë të tillë dhe e di shumë mirë se çfarë do të thotë të jesh brenda katër mureve pa telefon, pa komunikim. Ne e shohim atë se çfarë bën, ndërsa ajo nuk di fare asnjë telefonat, as nuk na sheh, as e drejt. Por që deri tani është okay, për një muaj që është emocionale si natyrë. Është shumë. Ditea është peshk në horoskop, është shumë qan për çdo gjë. Është peshk. Po. Qan për çdo gjë, domethënë e shoh dhe aty, po edhe në jetë. Emi, duket se i ka vënë disa bariera aty, është munduar t'rregohet e kujdesshme. Në momentin kur shpërtheu që pikërisht kur u prek nga Flori, pati një moment që Flori në fakt ishte i pakënaqur me rolin e saj si kryefermere dhe aty shpërtheu se u ndje keq edhe disi e tradhtuar, e thënë në fund. Sa duke qenë se Ditea dhe Flori kanë krijuar një misi goxha të ngushtë aty brenda, plus një njihemi edhe pak nga jashtë me Florin. Unë mendoj që ishte thjesht një ngacmim i Florit në atë momente, jo drejt për drejt me Ditean, po me dy vajzat e tjera, por që e shija Ditean atë ditë duke qenë se ishte kryefermere, kishte shumë edhe pjesën e presionit, e shija që ishte shumë e ngarkuar ose nuk di, dhe mbase ishte thjesht shpërthimi momente. Ajo është shumë strikte në fakt, paktën kjo u kuptua nga loja e saj si kryefermere. E megjithatë pati disa pak kënaqësi që u krijua mes fermerëve të tjerë për mënyrën se si ajo ishte përndau punët. Si e sheh këtë gjë? Pse mendon se erdhi kjo pak kënaqësi ndaj Diteas? Po se di, dëgjoj, e di çfarë mendoj unë, në një reality show të tillë, pak kënaqësi do ketë gjithmonë.
sepse reality show-t do kapesh për diçka shumë të vogël edhe gjithmonë do të vijë në duke gjërat e këqija, në thonjza. Mbase dikujt nuk i ka pëlqyer mënyrën se si e ka ndarë, mbase Nikos i ka dhënë një punë më të lehtë, Albanos një punë më të rëndë, mora. Pikërisht kjo u fol në fakt, se Ditea i kishte dhënë punët njerëzve më të afërt, më të lehtë, ndërsa atyre që nuk i kishte dhënë punën më të rëndë. Nuk e di. Kam patur një ditë banjon, lavanderin që nuk janë shumë të lehta, se mua për shembull kur kisha lavanderin, e kisha me Elsën zëre se punova tek pull. Kur kisha banjon, isha me Artemisën, mbaruam shumë shpejt. Tani kishte edhe njerëz aty si Dionisi që thjesht çonte plerat, që për mua më duket një punë. Po, që s'është shumë e lehtë, domethënë arritëm në ditën e fundit ITE-s kur ishte si kryefermere, ja dhan Buçkës që të çlodhe dhe ai më në fund sa i punonte full time, edhe kuzhinë, edhe lante pjatat, edhe i vështirë në çdo punë aty. Po, edhe në një moment që ka qenë një ndarje punës, Ditea zgjuar nga gjumi Albanon edhe i tha çu se nuk janë çuar të gjithë ke për të shtruar tavolinën, duke qenë se Ditea me Albanon ka një marrëdhënie shumë të mirë. Dhe pash aty që ishte shumë strikte kështu. Mama e babi nga ana tjetër shihnin televizorin edhe thonin, po pse i bërte, po pse është kaq kështu se, okay, ne se i bëni këto komente me njëri tjetrin. Po patjetër, ne tani firmën e shohim kështu me lup, domethënë çfarë televizion. Se mami dhe babi besoj janë ata TDC e një eksperiencë të tillë një televizionin dhe e kupton sepse mund të bëhet një situatë apo një tjetër. Mami dhe babi besoj janë më të përfshirë se si duhet të reagojë Ditea dhe i bëjnë komentet më të shumta, më të shpeshta për atë që ajo duhet të veprojë. Tani mami dhe babi janë mësuar me këtë gjëje, këtë vit janë më të qetë, ndryshe nga eksperienca ime e parë, duke qenë se ishte eksperiencë e parë edhe për gjithë në familjen. Janë më të qetë me Ditean, duke qenë se unë dua të flas shumë hapur, formati është vërtet fantastik, edhe vetë banorët aty kanë përcjell një edukat, një mirësi, një dhe këtë e them me nga faleminderit se ne kishim shumë situata që vetë nuk i bënim më të mdhaja se ç'duaj, sepse mendonim që kujdeseshit për shumë, në maksimum. Dhe bëjnë komente nga më të ndryshme, se tani ne shohim Ditean të thash me rakun. Mami në fakt se besoj që mami është ajo që e sheh pak edhe pjesën e punëve të shtëpisë apo mënyrën se si duhen organizuar punët. Çfarë thot? Jo, për shembull, për punën e shtëpisë, okay, ne shohim pak më kështu, mendoj që s'duhet bëjnë ai shumë punë shtëpie, mendimi im, nuk duhet të jetë gjithkohës. Nuk e di se si funksionon aty brenda, ky është problemi, duke qenë se një format i tillë është që në krye ka punët e fermës, punët e shtëpisë dhe në fillim isha okay, pse po bëjnë gjithkohës punë shtëpie, pse po bëjnë gjithkohës punë shtëpie, por me sa duket e tillë është gjëja. Mami është gjithkohës kur Ditea në një puntat u vra paka, nuk e di, okay, u vra goca. Okay, po tani çka ka? Pse po rrin shtri? Mos është smur, mos kshu, pse po qan? E ka marr malli, duhet hym. Pavarësisht se është 24 në 24 para kamerave, gjithmonë meraku i prindit është shumë i madh edhe kur është ndalem pak me Marianin, i cili është një mbështetës i Glorias në mënyrë të jashtëzakonshme që nga dita 1, në fakt gjithmonë duke postuar në rrjetet sociale. Ti je një mik i saj, pra e njeh edhe për tek sa eksperiencë që ajo ka krijuar tek ferma, apo jo Marian, si e ke parë Glorian gjatë kësaj periudhe? Në fakt un kam më shumë se 5 vite që e kam rrethën tim të ngushtë Glorian edhe për mua ka qenë surprizë, sepse gjithmonë i thoja Glorias që nuk e di pse nuk është fasë në të tilla formate, duke parë dhe tipin e saj impulsive. Gjithmonë dhe thosha, o bobo, ti atje do bëje, ti atje po mund të bësh vënamin, sepse ke një tip që direkt të hidhet në sulm, sepse një gjë që e karakterizon Glorian, të pak të në rrethin tonë shëqëror, është pëdrejtësia që ka jo të brumosur që në zanafil, që në femirin e saj. Dume thënë, Gloria është ajo vajzë e cila nuk të bën asnjëherë keq dhe nuk do që të ketë padrejtësi për karshia sajt. Dhe gjithmonë edhe në këto ditët e fundit që kam parë pak për impulsive, më shumë nga rrjetet sociale që të jem i sinqert, për angazhimet vetë mia, them që okay, Gloria kjo është në të vërtetë. Mos e cënon sepse kështu do të po veproj. Ti imagjinoje në një eksperiencë të tillë pikërisht sepse ajo është natyrë e ndjeshme dhe nga ana tjetër do që të jetë çdo gjë e drejtë dhe shihet pamundur që kjo gjë të jetë në një format të tillë? Po Gloria në asnjë gjë nuk është e pamundur sepse është shumë ambicioze, është njëri i cili ka gjithmonë qëllime dhe objektiva, punon fort për ato, që në moshën e 16 vjeçare ajo ka qenë në punë, ka gjithmonë ka dashur atë pavarësinë, ka dashur që të ketë atë unin e saj të furnizuar me një agent, po ditore gjithmonë shumë të ngarkuar. Çfarë do të thënë?
për mua si Marian, si shoki i Glorias, për ato nuk shoh asgjë të pa arritshme dhe asgjë të paralizuar. Çfarë mendoni se e bindi që ishte pjesë e një formati të tillë që në fakt nuk është as format komod, pra ti duhet përfshihesh në disa punë të cilat janë të vështira, Sarafa, unë shoh që punët e shpisë janë të tepërta. Që jemi sinqert, dy net para të vazhdoj ferma VIP, unë kam qenë në kafe, tre net para të vazhdoj ferma VIP, kam qenë në kafe me Glorian dhe s'më ka thënë asgjë. Dhe për i vërtetit, kërë e kam parë në Instagram, dhe unë që ma familjarë të kloqë, ora, i thashëm, si kam mundësi, kam qënë, ka qënë surprisa dhe për ty, sepse për e kemi diskutuar dhe kemi dashë që mos të ta themi. Por, që vazhdoj dhe për i qëndrej gjithmonë, që tipi solar i Gloria, sepse aty ka të rëkuar që ka qënë dhe për mistore, her pasera, që që së më themi që Gloria është vetëm impulsive, ka qënë gjithmonë dhe në është munduar të është munduar të përshtate, sepse Gloria përgjithsisht nuk ka bërë këtë jetën e fermës. Po besoj dhe, të gjithë nga ta, por që Valerit më duket edhe... Por që Gloria më pëlqen që ka hyrë tek ai format për një arsye, sepse njerëzit duhet ta shohin Glorian dhe si Glorian, që është jashtëzakonisht e vajzë fortë dhe shumë punëtore, dhe jo suksesi Glorias nuk është vetëm për bukuria e sajtë, është ajo çka Gloria dit për cieli, që Gloria dit partikuloj, ndoshta dhe ai... dhe ato situata që ato e bëjnë impulsive, është Gloria për e vërtet, nuk është vetëm ajo Gloria për e bukur që duket me ato njëtë e saja perfekta. Kam parë në fakt që ka bërë për vete shumë njerëz edhe ka komente shumë pozitive për Gloria, në pikërisht edhe për ato që ti thua që në një farë sensi është e drejt për drejt dhe e do atë sensin e drejtësisë edhe Brenda Lojës. Do më lejosh që të kaloj pak edhe me Albinën, sepse shiha në fakt gjatë bisedave tona që e konfirmonte që për Glorian, për Sarën, lidhje me atë që kanë krijuar si imazh edhe tek publiku. Çfarë komentohet në lidhje me personazhet që janë brenda Albina? Kë mund të evidentojmë nga fermerët tanë? Po të Brikena, fillimisht një pyetje të vogël për Sarën. A mendon e dashur ndoshta karriera jote dhe vëmendja në rrjetet sociale ti ndihmoi diteja që të ngritet edhe më shumë në lojë? Po mendoj fansat e tu cilët përsjellin ty dhe lobimit që ti po bën kashi asaj. Dhe njëherë, Albina, do të dinë se në një farë sensi edhe fama jote, apo impinimi që ti ke në rrjetet sociale, duke qenë një vajzë e cila e ka vëmendje, mund t'i ndikojë edhe vetë diteas brenda në këtë format. Po, patjetër, kjo është afërmendjes. Do të thonë, kjo është diçka që dihet. Do të thonë, është edhe po ta kishte ditea këtë vëmendje edhe do hyja unë në një reality show pas diteas, patjetër, imi motra. Bashkohen fansat. Bashkohen fansat edhe mendoj që kjo është parë edhe në reality show të tjera që fansat e një të afërmi i kanë ndikuar ose vllajt motrës i kanë ndikuar edhe personit që ka ardhur më pas. Është edhe unë jam e lumtur për këtë pjesë sepse duke qenë këtu dal në konkluzionin që ata njerëz nuk dua të quaj fansat, dua të quaj mbështetës që më kanë mbështetur mua, janë aq besnik sa që tani ndjekin edhe rrugtimin e motrës time, po dhe jam e lumtur për këtë pjesë. E ke parë Albin të reflektuar këtë gjë, pra e shesh ndoshta mbështetësit, njerëzit të cilët janë të lidhur pas Sarës, tashmë janë me Ditean dhe kjo gjë duket edhe në mediat në Kosovë. Po, në fakt dhe për kundër kësaj doja të përmendja dhe partnerin e Sarës që në Kosovë gëzon respekt shumë të veçantë prej gazetarëve konkretisht dhe mendoj që janë bashkuar ndoshta trejvat më të forta dhe po e përcjellin. Pa dasht me lartë dru sepse Sara është këtu punë dhe e kam tënë dhe në intervistat të tjera ku kam pas rastin që Ditea është një shembull i mirë se si njerëzit mundër me qëndru 24/7 në kamera, mos me degradu dhe me qenë persona të fjerë. E me qenë persona të dashur e pas skandalja. Faleminderit. E vlerësoj shumë. Është e vërtetë. Të gjithë disi fermerët janë kujdesur që të jenë të kujdesshëm në mënyrën se si flasin, se si reagojnë, edhe në momente që i kanë shumë të vështira për të reaguar me njëri tjetrin. Besoj Niko e tha pak më parë, ne kujdeseshim pikërisht për këtë gjë. Sepse aty situata ndodhin gjatë ditës dhe mundoheshim kafshonin veten edhe shpeshherë ka qenë edhe në shumë debate involvuar cilieta që ti do s'do ta mbyllësh aty muhabetin për hirë të njërit apo për hirë të tjetërës, apo shumicat aty mendonim që jemi lodhur shumë në karrierën tonë për të ndërtuar, për të shkatruar për një debat base minimal apo ordiner, ku ta diun. Është interesante në fakt që shumë personazhe të cilët janë parajgjykuar në ferm kanë treguar një anë pozitive të tyre. Dhe ne do të flasim pikërisht për këtë pas publicitetit, ka një hapësirë shumë të shkurtër dhe rikthehemi.